Aktet e lunës një dit me parja shtëringut në patin e sportit që zimë dërvishë në shkodër gjatë kampionët kompetar të boksit kanë kryuaj një kaos të vërtet. Për plasja stafit tiranës me tifuzë e shkodran, bërë i qëndesh të kampionatit të ndërpërjtëshin për disa minuta, një e tjë në të rrishë që kryo një martë të kejtë të kjusë sport në vendin tonë. Për këtë e ka raguar dhe vetë presidenti federatës shqiptarët të boksit, Florent Kalivopulli, k të dashur miqë, duke reflektuar ndaj komunitetit të boksit i cili me drejt është i shqetsuar, kam vendoso që në ditët në vazhdim të të ras, Komisionin e Tikës të Federatet Shqiptare të boksit dhe kjo kërkoj atyre dore qëndime, shkak për këtë gjejshin incidentet e gjeshme në dodo në qytetin e shkodrës, në gja shvidhimit të kampionat kompetar, jam mundua që një pasion të dashuri i pa fund të beja me të miren, boksi nuk duhet ndalet, rogëtimi i premton, shkryen Kalivopulli.